Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Këto janë gjërat e frikshme që mund të ndodhin trupit tuaj, nëse nuk pini sasinë e duhur të ujit. Uji është më i domosdoshëm për trupin se gjithçka tjetër që mund të konsumoni. Uji mundëson funksionin e organeve në mënyrë të duhur, prandaj mos konsumimi i tij në sasitë e duhur mund të jetë tepër fatal. Sipas mjekëve, 1.35 milion njerëz në botë vdesin nga efektet e dehidratimit çdo muaj. Por çfarë ndodh saktësisht nëse nuk pini ujë në sasinë e duhur, pra 2 litra ujë në ditë? Dëmet të cilat mund të ndodhin në trupin tuaj. Nivelet e plazmës ule, çka sjell rritjen e përqendrimit të qelizave të kuqe të gjakut. Kjo gjë e bën më të vështirë transportin e qelizave të rëndësishme, mineraleve, natriumit dhe oksigjenit në të gjithë pjesët e trupit. Për këtë arsye, zemra punon më shumë se sa duhet. Zemrës i duhet të punojë më shumë se zakonisht për të sjellë të njëjtën sasi energjie në muskuj. Prandaj kur jeni të dehidratuar, rrahjet e zemrës përshpejtohen. Keni dhimbje koke? Në rastet e dehidratimit, gjaku qarkullon me vështirësi. Dhe për këtë mënyrë, rritet presioni i tij. Si pasojë, shkakton dhimbje të kokës. Problemet të trurit. Trashja e gjakut prek edhe një organ shumë të rëndësishëm, siç është truri. Kur nuk pini ujë mjaftueshëm, ulet veprimtaria e trurit dhe do të keni probleme me kujtesën, si dhe mund të kaloni në gjendje të fikti. Probleme me veshkat. Nëse veshkat nuk kanë mjaftueshëm ujë për të nxjerrë jashtë trupit tuaj, mbetjet do të përballoheni me probleme. Këto probleme mund të jenë infeksione urinare deri në sëmundje serioze për organizmin. Trupi humbet aftësinë për të rregulluar temperaturën. Diersitja, që është procesi i rëndësishëm për rregullimin e temperaturës të trupit, nuk ndodh kur trupi nuk merr sasinë e duhur të ujit. Si rjedhoi, muskujt nuk do të funksionojë në mirë. Probleme me lëkurën. Kur nuk konsumoni sasi të duhur të ujit, lëkura fillon të rrulloset dhe të plaket para kohe. Prandaj është rëndësishme që të pini mjaftueshëm ujë, në mënyrë që të keni një lëkurë të shëndetshme dhe mbi të gjitha një sistem qarkullues dhe një shëndet të përgjithshëm sa më të mirë. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Ne jemi çfarë ham dhe mbi të gjitha, jemi çfarë pim. Dhe uji është mjeti të gjitha substancave dhe elementëve vital në trupin e njeriu. Ne mendojmë se trupi ynë përbëhet kryesisht nga uji, më shumë kur jemi të rinj, në përqindje që arrin deri në pothuajse 75%. Kuptohet me njerë se ruajtja e hidratimit të duhur është thelbësore për jetën. Të pish më shumë është më mirë. Tash ushqimet e duhura dhe të përfitosh nga banjot rigjeneruese përmirëson problemet e mbajtjes së ujit. Ka efekte pozitive në metabolizëm dhe bën lëkurën të ndritshme dhe më elastike. Dita e mirë shihet që në mëngjes. Një zakon i mirë është të pini një gotë me ujë sapo të zgjoheni, sepse gjatë natës, trupi humbet kriprat minerale themelore. Në një stomak bosh, uji ngrohtë gjithashtu do të kontribuojë në funksionin e duhur të zorrve. Për shpejtimi, uji i pishëm mund të ndihmojë edhe në dieta, sepse ka efekte pozitive në metabolizëm dhe ndihmon trupin për të eliminuar toksina. Vazhdoni me aroma. Nëse uji duket tepër i pashije dhe nuk na inkurajon, ne mund të shijojmë atë në fruta sezonale. Në mbrëmje, mbushni një enë me lule shtrydhe ose pjeshkë, ose madje dhe feta limoni, dhe më pas, pijeni ujin e tyre në mëngjes, në mënyrë që të merrni shumë kripra minerale. Një mezë shumë e mirë. Studimet e kohëve të fundit tregojnë se të pim disa gota ujë përpara ushqimeve ndihmon në procesin e humbjes së peshës, duke favorizuar ndjenjën e ngopjes. Për këtë arsye, nëse shfrytëzojmë mundësinë për të rrimë këmbur më fort me ujë me limon, është hidratues i freskët dhe shumë i shëndetshëm. Përdorni dinakërinë. Çdo ushqim përmban ujë në përmasa të ndryshme, sidomos në verë. Është mirë të preferoni sallata, perime dhe fruta, madje edhe ato të shtrydhura, ose ato të përdorura në centrifugë. Gjëja e rëndësishme është që të qëndroni të hidratuar dhe të mos humbni minerale. Asnjëherë pa të. Madje edhe në zyrë, ne e mbajmë trupin tonë të hidratuar, ndërsa pimë ujë gjatë ditës. Riintegrimi i kriprave minerale do të ishte më i dobishëm
për të luftuar lodhjen edhe për të kapërcyer dhimbjen e kokës. Mos harro, nëse jeni mësuar të pini, mund të ndodhë që të harroni plotësisht të pini ujë. Në këto raste duhet gjithmonë të mbani një shishe në dorë ose në çantë, në mënyrë që të pini ujë sa herë që të mundeni. Ka mënyra dhe mënyra. Për të favorizuar kullimin dhe për të ndihmuar në pastrimin e organizmit, është mirë të pini glinka të vogla të shpeshta në kohë të ndryshme. Pra, nëse zakonisht e pimë të gjithë gotën me një glinkë, le të marrim lehtë dhe të shmangim zbrazjen e gotës në mënyrë të vazhdueshme nga pak. Edhe në kuzhinë, për të rritur fuqinë ngopjes dhe për të promovuar restaurimin e lëngjeve, ne shtojmë ujë në gatimet tona. Suprat me perime janë gjithashtu të shkëlqyera, edhe po të ahen të ftohta, dhe janë shumë të shishme, ekonomike edhe të shpejta për të përgatitur. E mbyllim me bukurinë. E dini shumë mirë se romakët e lashtë, ujrat termale i kishin shumë të dobishme për trupin e tyre, lëkurën dhe nyjen. Nga ana tjetër, nuk është rastësi që banjo termale të quhen spa. Që në shqipt spa do të thotë shëndet përmes ujit. Vlera terapeutike të mikroelementëve mund të shërojë në sëmundje të ndryshme, për të mos përmendur se zhytja ujit ka efekte të mrekullueshme në relaksimin dhe regjenerimin e lëkurës. Prandaj përpiqeni të konsumoni ujë mjaftueshëm në mënyrë që të keni një shëndet të mirë. Është e rëndësishme që asnjëherë të mos harroni të përdorni lëngjet, sidomos ujin, për të hidratuar trupin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqët e tu. Por përveç të tjerave, pse është e rëndësishme që të pini ujë më një herë në mëngjes? Uji është thelbësor për jetën dhe përfitimet e tij shëndetësore janë të pamohueshme. Të gjitha organeve ju duhet për mirë funksionimin e duhur të tyre dhe për të qëndruar të shëndetshme. Për këtë arsye mund të përdorni këto elemente të rëndësishëm, efikaz dhe të shëndetshëm që natyra na ofron. Ja arsyet pse duhet të pini ujë sapo zgjoheni në mëngjes. Të pirit një ose dy gota ujë sapo zgjoheni është ideale për të eliminuar toksinat dhe substancat që trupi nuk ka nevojë. Në këtë mënyrë, uji ndihmon për të parandaluar sëmundjet të cilat aktivizojnë në metabolizëm, duke i vënë ato në veprim për pjesën tjetër të ditës. Të pini një ose më shumë gota ujë në mëngjes ndihmon për të minimizuar efektet e dëmshme të substancave të tilla si alkooli, duhani, ndotja dhe ushqimi i keq. Gjatë mbrëmjes, trupi ynë punon për të riparuar qelizat, duke bërë një pastrim të brendshëm. Pini një gotë me ujë në mëngjes dhe do të jetë shumë e dobishme, sepse ajo i jep një nxitje më të mirë trupit, duke ndihmuar atë në mënyrë që të nxjerrë sa më shpejt me të urinat, të cilat janë të panevojshme. Uji është aleati i mirë për lëkurën. Dy gota ujë në estër në mëngjes do të ndihmojnë për të ruajtur elasticitetin e qëndrueshëm të lëkurës, duke shmangur shfaqjen e rrullave të parakoshme. Të konsumosh 2 ose 3 gota ujë sapo zgjoheni është ideale për humbjen e peshës. Përveç eliminimit të toksinave nga trupi, uji ndihmon për të djegur yndyrën dhe kaloritë. Gjithashtu redukton ndjenjen e urisë dhe ju pengon të fitoni peshë. Pirja e ujit në mëngjes ndihmon për të ruajtur shëndetin e përgjithshëm të mirë, sepse ai ka efekte pozitive në sistemin limfatik. Kanalizimi i tranzitit të zorëve, kontrollin e kortizolit dhe na ndihmon për të mbajtur veten të mbrojtur nga infeksionet. Uji në mëngjes është ideal për të ruajtur dhe për të parandaluar kapslëkun, pasi ai stimulon lëvizjen e zorëve, duke i dhënë një shëndet atyre. Prandaj nëse vuani nga kapslëku dhe doni të lehtësoheni nga simptomat e tij, dhe një herë mirë doni të largoni atë nga shëndeti juaj, është e rëndësishme që ta nisni ditën ose mëngjesin me një gotë me ujë, në mënyrë që të luftoni të gjitha radikalet e lira dhe të përshpejtoni humbjen e kapslëkut. Të konsumosh një gotë me ujë të ngrohtë me stomakun poshtë është mënyra e mirë për të filluar ditën me energji, duke eliminuar ndjenjën e gjumit dhe të lodhjes që zakonisht na shoqëron në orët e para të mëngjesit. Nëse vuani nga problemet e gastritit, uji mund të kthehet në aleatin tuaj më të mirë për të luftuar këtë problem shëndetësor. Si fillim duhet të pini 3 gota ujë sapo zgjoheni, të cilat do ju ndihmojnë të reduktoni nivelin e aciditetit në stomak për të zbutur dhimbjet e barkut, të cilat mund të shkaktohen nga gastriti. Prandaj shumë e këshillueshme që të filloni ditën tuaj me një gotë me ujë, në mënyrë që të përmirësoni shëndetin tuaj imunitar.
Pasi ta dëgjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like dhe ta shpëndarnit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informojnë dhe miqtë tuaj.